الله. نون عيتي وهنا وننطي بقى بليب وبابا جايتي اسلام كويا تيتا كويا بير تي باش لا فامي لان هون هون با باش كفا بوات يا بلا با اورا وهم شكلوا يا تات با كويا مرشاني مويدت شي بلازم توت لوب وباش لا فامي لان بابا شان منهن منهن با باش لا فامي لان شتوبا فيستاي باوارسين من يا بس مي كوسوفا البانا Qeshe me pesmi! A për të mjëm një zonin! Aj! A të më shtërota për bënje mama! Allianz Arena! E për shë familë nuk nëshëm! E u të knotë zëti ty o pop! Po pësh në ke lion, po pësh me që në i pare, ma si që të ka kënë gjeremoni! O për shë familë në për bësh halos, ma ka jep shefi rëgën! A për punën a ku? Qysh? A për punën a ku? Po, po punëj! Pa ku a bob? Qa ty është një barbeni langt bërë shtrase. Po, qa pa... Një shqiptarë o babësh e ka një shpi 5 katë me dritat kuqe, o pasha familën s'ka zi burri. Po, a një... O bob! Urne! Mës qërën tje ulje, mës pëtik në ju nëzë. Ja, ja, babësh tje, di që s'qërën, në se kam punën e ronë, veç aty rritë e dira, vas kostën drajt cik, fëm cik. Ani baba jam, po guhen, guhen e ke mësue ish. Guhen e ke mësue pasha familën, po. Hajt anina i fjole. Babësh, vi gec? Gec, gec, pa s'pa di ju ne. A le s'kla gut? Pa, pa, qashtu. Lek mja mësh. Pa, pa, që ka i pje o po, pa ta, që ka i pje? O, Gjermanisht të të dua. Ani bob, lek mja mësh edhe ti mua, bob. O, ta hondre e qikrit. E, u pasha boba, në... O, babësh, qështë në nushi? O, në nushi pe i gjini, kur që është, boba? A, alo, si ka lejgjini, a? Vëllohi, bob, jo, edhe pa jam Masarati, edhe pa jam ojnë fletat rushit, po kur që është më ju qoj? Vëllohi, babësh, gjinasë unë e nane kam, po po më dhimësh edhe ti që s'ki që thidh. A, ta thidh, shë unë e ty në unë në mëre qenë, po, zotin pëjti e ko që ta pa të do me spec djekës, Kër drit mo nuk bogeru jam. O, pa bësh. O, të fola për të bë musa. Qili musa, bob? Qaj që ta trus. O, zëti, pa të marru më reqen, po a këthejrë se kome të trus në lejën e ty më repis. O, pa bëja i gore, pasha familës e një. Po, qa ke pia qen? O, pasha familës di që më kanë gjithë. A, pisa. O, pa bësh. Oj. Ka po të fola musa e po shtët më nëherë. Pa qili musa, bob? Qaj që ta trus. Pa mëre vlatë, mutë dojtë, mutë ti, mëre pisë, po pisë. Pa bërsh, që shpi hamë fërë e sikur keksa. Hajta që sa të vishti, kome të honë kërkry, që në ke leon, lukë në ke leon. Po që akotri anina? Që është që akotri, u mëta i hashimi të të lyë për kamion. Që li hashimbe? Qaj, që ta shtin. Që është për të këtë gilipter? Hajtëse, a për të me qupare, pa? A, për du, për që është për du? Aj se ti qevi që i ka bojt fryma. A, që hanë vere. O, babësh. Euj. A, më ka thirë kësh më bil? Po, të ka thirë. Kësh më ka thirë?